Në Bruksel është zhvilluar këshilli i parë i stabilizimit të asociimit midis Bashkimit Evropian dhe Kosovës, një hap cilësor i Kosovës në marrëdhëniet me BE-n pas ratifikimit të marrëveshjes së stabilizimit të asociimit në prill të këtij viti, që është kryerëzuar me pjesëmarrjen e vendit në disa programe të Bashkimit Evropian me rëndësi të veçantë për të rinjtë e Kosovës. Këto programe janë Erasmus Plus për arsimimin e studentëve të Kosovës në BE, Europa krijuese për pjesëmarrjen e artistëve të Kosovës në programet kulturore të Bashkimit Evropian, Horizonti 2020 për kërkimin dhe teknologjitë apo programin COSME për pjesëmarrjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme të Kosovës në tregun e Bashkimit Evropian. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, e ka vlerësuar këtë takim si historik, me fokus të veçantë tek të rinjtë e Kosovës dhe ka rikujtuar edhe përgjegjësitë e vendit në procesin e integrimit evropian. Këto para jush vullnetin e qytetarëve tanë, që ne të ndjekim dhe të thellojmë rrugën evropiane dhe se perspektiva jonë është vetëm perspektiva evropiane, mirë po natyrisht duke respektuar gjitha proceset dhe gjitha procedurat që ne të bëjmë pjesë e kësaj familje dhe të marim përgjegjësi brenda kësaj familje. Shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini ka vënë pa arritjet e deritanishme në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd, duke nënvizuar nevojën e vazhdimit të zbatimit të këtyre marrëveshjeve. Lidhur me dialogun, ne nënvizuam rëndësinë e zbatimit të marrëveshjes që kemi arritur. Ne kemi shënuar progres në zbatimin e marrëveshjes së lëvizjes së lirë, drejtësisë, bashkisë së komunave serbe dhe fushës së energjisë. In particular agreements on freedom of movement, justice, the association community of Serb majority municipalities. Më lejoni që të theksoj se është shumë e rëndësishme marrëveshja që arritëm së fundmi, lidhur me zbatimin e mëtejshëm të marrëveshjes së Telekomit dhe shpresojmë gjithashtu që të mund të hapim urën e Mitrovicës në janar të vitit të ardhshëm. And we look forward also to the agreed opening of the Mitrovica Bridge in January next year. Komisioneri për politikën e fqinjësisë dhe negociatave të zgjerimit, Johannes Hahn, ka deklaruar se nga 95 kushtet që Kosova duhet të përmbush për liberalizimin e vizave, janë plotësuar 93 dhe së dy kushtet që mbeten janë ratifikimi i demarkacionit të kufirit me Malin e Zi dhe rezultatet e mëtejshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar.